Sipas mendimit tuaj, në këto dosjet e korrupsionit, kush e ka radhën? Tjetër. Do pra, kemi janë... një Damian Gjiknuri për shembull jashtë, se meqense është përfolur shumë, që apo nuk e shih. Atë hetimet janë regjistruar vetëm vitin e kaluar sipas deklarimeve që ka bërë vetë kreu i SPAK-ut, rreth 168 procedime penale vetëm kryesisht. Mm-hmm. Pra janë me qindra dosje të hapura nga SPAK-u, bëhen kontrole banesash, sekuestrime telefonash, që sigurisht që nuk dalin gjitha pa në media, pra bën zgjidhje. Janë shumë hetimi ka dhe ka hetime paralele të pafundme, domethënë intensive dhe përqeshje edhe shumë të rëndësishme. Dhe unë nuk e di se kush po hetohen disa ministra dhe ish ministra shumë të rëndësishëm të kësaj qeverie në raport me rolin e tyre që kanë patur në koncensione dhe tendra. Pra, është fokusuar tek pronat publike dhe parat dhe pronat publike. Një çështje që besoj që do të jetë në përfundim është çështja e korrupsionit me bazën e ushtrisë në Sarand. Mm-hmm. Ku atë është thirrë dhe zoti Begaj, më duket, për si ku si dëshmitar apo jo. Ish ministra e mbrojtjes Olta Gjaxhka. Gjaxhka po. Pra kjo është një nga çështjet që po hetohet prej disa vitesh dhe ka fakte dhe prova konkrete që është abuzuar me këtë. Është përdorur administrata, është përdorur detyra me qëllim që kjo pronë publike të kalojë në interes të një biznesmeni të caktuar. Pra kjo është një nga dosjet. Dosjet e tjera që po hetohen janë koncensionet në shëndetësi. Katër nga koncensionet në shëndetësi që kapin një vlerë mbi 500 milion euro, sepse ne themi incinerator, incinerator. Për sterilizimin thoni që kapin dhe ka dhe të tjera? Laborator. Tre nga katër koncensionet po hetohen nga SPAK. Mm-hmm. Si koncensione ku ka dyshime të forta për shpërdorim të tyre dhe abuzime. Është koncensioni i laboratorëve që është me vlerë 130 milion euro. Koncensioni tjetër është i që kapit ku vazhdojnë të bëhen pagesa për analizat pa kryera prej vitesh. Po, dhe kjo djetë, ka pasur shumë skandal se si nuk është vepruar deri tani, kur vjedhja është hapur dhe është konstatuar nga kontrolli i lartë i shtetit në raporte periodike po, që e mbrojt ti dhe... koncensioni. Koncensioni tjetër është i sterilizimit, ku ka patur abuzimet mdhaja në kontratën, në zbatimin e kontratës së këti koncensioni, ku me një vendim të fondit janë vjedhur miliona euro, ku janë përdorur për shembull pajisjet kirurgjikale, janë përdorur për plak të lehta, ata që duhet ishin përdorur një sallë operacioni shumë të vështirë. Pra është abuzim flagrant, që është bërë me vendime konkrete dhe me para që kanë kaluar dhe kanë shkuar diku. Pra katër, koncesioni tjetër është i për çështjen e hemodializa. Hemodializa, ku në Tiranë apo në Rrethë? Jo, është në gjithë Shqipërinë, por ky është një koncesion që ka patur raporte nga kontrolli i shtetit për abuzime, por nuk kam dieni që është nën hetim. Por këto janë katër koncesionet, tre nga cilët po hetohen nga SPAK-u. Shumë në shëndetësi, kaq abuzim shëndetësia. Ajo ka qenë gropa e madhe, domethënë infrastruktura, le të themi rrugët. Madje përveç koncesioneve janë hapur edhe dosje tjera për tendra që e bë gjatë pandemisë. Se pandemia ishte një ishte një levosh shumë e mirë për të hequr vëmendjen. Ishte një mundësi e shpërdorur pandemia, të tregojnë shumë raporte dhe fakte, edhe fakte të bëra publike, e shpërdorur për të abuzuar me paratë publike.